Masi është ofër ndeshja vendimtare e Kosovës me Slovakin, e përmenëm që Kosova se kena menu kërkush që e ka këtë sukses të kualifikuse, po e mriti play-offin, një menim për ndeshjen me Slovakin edhe një menim se a kem potencial eventualisht mu kualifiku për kampionatin botëror, me bo ëndrën e madhe realitet. Inshallah, mas pari, Slovakin këtë finalin e vogël e kalu. Po. Unë kam shumë besim edhe shumë mendoj që na lujmë shumë më mirë jashtë. Po. Edhe pse dim që Slovakët janë një ekip që shpion shumë të fortë. Mirë po mendoj se kjo tabu ka më thy. Edhe Kosova ka me mujtë Slovakin, edhe ka me onë finalet madhe, tasha është Turqia, është Rumunija, ajo s'po më interesën në hiç, po mu bo kjo edhe na si popull njëherë t'i gëzohemi të mirës qysh na kanë gëzu Majlinda e Distria e kur ato e mbo edhe kampion bote, do të thotë që edhe me futboll edhe na t'ja arrim një qëllime që të shkojmë kampionat botë.